Pse juve jo, gjatë jo, gjithkohës që merrni mbështetje vitin... të personit tuaj, saqë sot Partia Demokratike është Sali Berisha. Në vitin 97, në vitin 97 Partia Demokratike u ringjall nga të përndjekurit politik. Ata ishin dhe ata e kanë sensin e lirisë. Sakrifikuar shumë, mos harro një gjë. I ndjeri Pjetër Arnori, u fut në një grevë, u rije në makinë dhe absolutisht shkoi po shkonte drejt agonisë. Ndërhyri Jacques Chirac dhe Helmut Kohl që të bëj kompromisi për amandamentin e të drejtës opozitës për gjirë në media, që ndërpreu greven. Mm-hmm. Ata nuk u dorëzuan, por ata sensin e lirisë kanë. E kanë sensin. E kanë sensin. Ata diskutim. Të vuajturit të sakrifikuar që nuk janë shumica. Kanë sakrifikuar, po ata janë, ata ishin mbështetja, ata e mbajtën. E kam thënë edhe herë tjera. Partia Demokratike mbijetoi fal këtyre, mbijetoi nga qendrimi i Shkodrës, i Kavajës, i disa zonave dhe pastaj kaloi në gjithë Shqipërinë. Do të kemi ndonjë moment në cilën do të pranosh ndonjë veti të vetes? Urdhë. Do ketë një moment në cilin në publik të pranosh një veti të vetes, të thuash që po, kjo ishte e imja dhe më ndoqën mua. Hapësirë publicitare, shpresoj do të marrë një moment që mos t'jesh kaq modest se thonë shumë që Berisha përdor mjete komuniste për të ndërtuar institucionet demokratike. Nuk është të vërtet, absolutisht, unë përdor... disiplinën komuniste në jetë, disiplinën komuniste në punë. Unë përdor disa dhe u qenoj besnik atyre parimeve. U qenoj besnik. Unë do t'i ktheja prapë parimeve se s'bën se...